Kryetari i Partisë Socialiste njerëzi kryeministri Edi Rama njoftoi nisjen nga dita e martë dialogut me bashkitë dhe komunitetin në kuadër të zgjedhjeve vendore të vitit arshëm. Ai ishte herët në mëngjes në selin e socialistëve, nga ku edhe u diskutua agjenda e dialogut me qytetarët. Në përgjigje të interesit të gazetarëve për kundërshtarët politik, Rama u kujtoi shqiptarëve se opozita ka agjendën e izolimit të Shqipërisë nga bota. Do të ishte mirë që të kishim një opozitë e cila të rinde mirë në këtë kontekst, por për fat keq kemi një opozit e cila premton vetëm izolim nga bota dhe nga në tjetër është e zhytur në thesin e rubleve. Përsa i përket krizës energjetike, Rama tha se qeveria do të vijojë të këmbgul tek plani për të mbrojtur çmimin për familjet dhe për biznesin e vogël. Jemi duke finalizuar buxhetin e vitit arshëm, i cili është dy fishi i buxhetit të vitit 2013, çka tregon se shumë shka ka ndryshuar pozitivisht në funksion të ardhmes vendit. Javën kryeministri Rama nisi me një postim nga brenda zyrës së tij në Selin Roz, ku përmes një video mesazhi shpreh optimist se Partia Socialiste do t'i fitojë zgjedhjet lokale.